A hymë në sevape, pra marim shpërblim, nëse bëjmë se bep shkak që gjini, që na sulmon neve të bëhet musliman dhe thot shahadetin. E kupton, kuj ka maru pun me njerëzit, tani po pyt për gjind, me i bo musliman, Allah o të shpërbleft, mashallah. E para gjene duhet kemi parasysht se bota e gjindë është një bot për ne e pa kapshme, e pa perceptushme. E dyta, si do të merresh vesh me gjindë, me çfarë aparature, me çfarë përkthyesi. E treta, origjina në raportet dhe marrëdhënia me gjindët është mashtrimi dhe gënjeshtra. Nuk është si me njeriu. Ke ku të kapësh, e shef nga ftyra, e shef që skuqet, zverdhet, bëhet me turp, shef shenja. A është një botë që ti nuk e heton dot. Innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahum. Ata ju shohin dhe ju nuk i shihni, mbaroi historia. Kështu që nëse xhini thotë po pranoj Islamin, ai mund të jetë kokrra e mashtruesit. Mund të jetë në kulmin e mashtrimit të tij. Edhe diçka bën ai, tallet me ato shokët e tij, t'ia futa këtij. Kujton këta se pranova Islamin. Ajde budall, ajde. Ai kush e di sa viktima ka kalusi puna jote. Për këtë arsye ne nuk jemi të obliguar të komunikojmë me xhin, të flasim me xhin, të ftojmë në Islam. Ne bëjmë Islamin ton. Kaq. Nësë ato u zohen prej nesh, elhamdulillah. Maro historia. Jo po ta shahadetin, jo po sta shahadetin, jo po pranoj Islamin, jo po qau, jo po qeshi, jo po muhabete filmash. Sepse është një bot e cila e ka ngritur marrëdhënien në bazë të mashtrimit. Kështu që, elhamdulillah.